Populli i Kosovës është i bekuar me lirin që ne e jetojmë sot. Dhe kjo falë sakrificës hynore të një familje e sot, 22 vjet pas, në emisionin Debat Plus, e kemi bekimin e familjes Jashari. Sonte, bekimi Jashari në emisionin Debat Plus, kryetari komunës së Skënderajt, djalë biri i Hamz Jasharit. Bekimi Jashari, faleminderit shumë për praninë tuaj në emisionin Debat Plus këtë natë drejt për drejt. Faleminderit juve për ftesën. Bashk me Bekim Jasharin kam Fidan Ramën dhe Arben Ametin. Faleminderit shumë për praninë tuaj. Duke e ndjerë gjithë sakrificën, kemi vendosur që të jemi ulur sonte, ashtu siç duhet i gjithë kombi shqiptar të jetë i përkulur ndaj veprës së familjes Jashari. Kur ka qenë komunikimi juaj i fundit Bekim me familjen Jashari? Përshëndetje dhe herë, mirë mbrëma për juve, Radio Televizion Duga Gjini, gjithë shikust ku dhe që në ndjekin, dhe gjithë shqiptarët anëkant rruzullit të kësor. Biseda ime fundit ka qenë 3 ditë para sulmit me babajnë Hamzën. 3 ditë para sulmit? Cili ka qenë komunikimi? Komunikimi ka qenë ma shumë për ngjarjen e 28 shkurtit Likoshan Qerez, masakra Likoshan Qerezi. I bjeve me datën 2 mars. Që ishte prekë shumë. Dhe ishte mërzit aqë fortë sa që kam parë, kam dëgju, tha, shumë ngjarje, për shumë luftra, për shumë krime, po pse bashkë edhe që shtu, tha, ka mundësi më ndodhë, në ditët e sotit, tha, kemi të bojmë, tha, me një armik të të pa kur farë, që shme thonë, se e tha pak ma nërjushën që popullore, me një armik të fleqtë, që së dinë me kursy kur gjithatë. Dhe kemi hidhe të pastaj të nëshirë në bisit rrëth familjes tonë dhe më tha në fond se më nëjë shumë me full kështu me anonime mësë me përmen emna përshkak përgjime dhe më tha trash e më ban men tha kur ka luftu të ajri me ja thash po se kishim qenë para ditën asoj dite 13 majtë edhe të njëtës bashkë. Si 6 vjeqarën atë ku. Tha që ka pa thonë të Ermeja që kur të luftojën e, do të shkru një 7 gazeta. Tha shpumë, që shte majme. Tha dhe të na, tha zbesej, tha që ka me shku larkë, tha po, ju 7 gazeta, tha po, ka me morë veshta e gjithë bota, se që ka me ndodhë këtu. Në të aspektin, si të thash edhe, sa puna, sa keni armatim, fuqi, për me përbalu një sulm t'il, edhe kjo ishte përgjigja që edhe ashtu ndodhi. Pra e kishte një parandjenjë të një sulmi që ishte i paralajmëruar, thuajse. Po edhe në bazë të asaj që e thatë Bekim, ka pasur dyshime që i është duke u përgjuar? Pa tjetër, absolut. Tëtë përgjimi është, po se ka qenë telefoni fix në shtepin nga viti 95, kemi pas neve si lagje, edhe kanë komuniku, dhe të po jemi mundu gjithmonë me përdor anonime, si të kërë ka qenë pytje për armatim, si për njerës, dhe të me pseudonime, dhe të që neve kemi postat pseudonimet edhe për Hamzin edhe për Ademi. Si e quanit? Dhe të babushën e kemi qujtë dyll Mehmeti, sepse ka pa luajtur rolin e dramës, sepse ka është marrë edhe me aktrim edhe me këndim, dhe të rolin e Dyl Mehmetit, edhe kemi quajtur Dyl. Dhe të kërë është lejmru dikush tjetër nga antarët e familjes telefon, ose qësh është Dyli, ose a është atu se bëdu me full me ta, që se dëmba në emrin atë pseudonimin ti edhe nipi, e më djali besartës, Dyl. Kurse Agja Ademi, apo që shikina thonë Abaladem, e ka pas emrin pseudonimin Syla, do të përshkak të fizionomisë dhe mustaqeve të mdoja, do të Suleiman Vukshit. Suleiman Vukshit. Arben?
Natyrisht, kënaqësi e veçantë që të kemi sonte Bekim edhe fakt të tjetë do të mundohemi të bëjmë sa më shumë pyetje për të kuptuar sa më shumë rreth gjithçkafit që ka ndodhur dhe gjithë organizimit. Natyrisht unë duhet të kthehem vitin 91 kur ka ndodhur sulmi i parë. Ju ishit në Gjermani dhe në 91 apo? Jo. Kush nga familja në fakt ishte në Gjermani? Edhe si kishte ardhur deri te sulmi 91-s, kjo është. 91 kam atëherë ka qenë vetëm Migja, Rifati, që ka qenë qysh nga viti 69, po që në sulmin 91-s ka qenë pushime në Kosovë, vetëm Murati ka mungue 91-n, do të ai ka qenë në Gjermani. Po lejoni ta shpjegoj para se më ardhte 91-a, arsyeën pse ndodhi. Do të 30 dhjetorin 91-s. Do të qysh pas luftës dytë botërore gjyshi Shabani, ka qenë një nga mësusat e parë në regionin Drenicës. Të asaj kohë, dhe në 29-ën burgoset nga i regjim, i atërshëm me arsyen sepse po i edukon fëmit apo nxënësat jashtë rregullave mësimore për që ishtin kombëtarët, që ishtin shqiptarëve. Dhe qysh atëherë, nga atëherë gjyshi ka vazhdu me edukimin e fëmijëve të vet, të që për që ishtin kombëtare, duke u rritë ata dhe duke aktivizu. Dhe të kanë qenë në levizin e atëhershme, që është qujtë në dësh e pas taj në tresh, dhe të në atë levizit që dhe ka qenë, dhe të herojtë Gërvala dhe do të Isuf Gërvala Bardhushi dhe Katri Zeka, që ka qenë edhe gjyshi edhe baba jem, kanë qenë organizator të anës tonë të demonstrata u gjallat e tëtë, pas taj levizjeve demonstrata u të të ne, po ashtu ak aktiv, demonstrata u të të nanë, nanë dhejtë, dhe levizjeve që kanë do të pas taj të edhe vitet 90-a, dhe 91-ën Baladem me Muratin dhe një grup shok tjerë të anës tonë, po edhe Magjarta, pastaj në qytete të tjera ndryshme të Kosovës, shkojnë stërvitje në Shqipëri për stërvitje ushtarake. Është një... që janë dërguar në një marrëveshje që ka pasur lidhja demokratike e Kosovës me autoritetet shqiptare atje. Po, ashtu ka qenë. Do të lidhja demokratike, do të që është udhëheq atër nga Ibrahim Rugova, kanë pas një marveshje me aktivist të qishtis këmtare që kanë jetu në Zvicër, dhe kanë pas marveshje, kanë arrit marveshje me shtetin nëmë Shqiprin, po që në atë ku ka qenë Ramizalian. Me Ramizalian. Dhe Baladem ka qenë grupi i dytë, po du të asjarja e këtu një gjanë. Si për grupin e parë, si për dytin. Premtimet kanë qenë për çdo individ. Ata që shkojnë në stërvitin Shqipëri, që kur të kthehen Kosovë, në qofë se ata zbulohen, burgosen, qëfar do qofë që ndodhë me personin fjallë, familje e ti, dhe të ka me qenë e kujdesur nga strukturat apo këta njerës që kanë odheqë në Kosovë, dhe të nga opolla ju në Shqiptare, kuptohet. Dhe të me qëfë se ka nevu edhe me pagu avokatin, me më kujdes për familjen, dhe se të banë zëtë e vetë vetës, e që fatë kërësisht nuk ka ndodhë asë një nga këto prëmtimet. Masi që u këthy në qëndër. Pasi që u këthy grupi dytë. Dhe të grupi parë është këthy e ka kanë shkue. Dhe të se kanë shku për mes Shkupit me aeroplan Zvicër, 5 Zvicër dhe kanë shkue në Itali, pe Italië në Shqipëri, për me hup gjurë. Prishtinë, Shkup, Shkup, Gjenev, Rom, Tiran. Pa. Dhe grupi i dytë që ishte Baladem nuk pranën më u këthy pra panena, që ka qenë iniciatori Baladem që ka kërku armë dhe me hy kam kufinit
Shqipëri-Kosovë. Dhe ashtu ka ndodhë, dhe zbulohen, pasi këthejen, arestohen disa të tjerë në përqytete tjera, disa ikun, dhe të na vinë dhe sulmojnë, rëthojnë pa paralemrim, me 30 vjetor, dite hane ka qenë, unë kam qenë 17 vjeqarë në atë kohë. Pra, qëllimi ka qenë arrestimi i Adem Jasharit, si ishte dekonspiruar... 30 vjetor në atë ne. Si ishte dekonspiruar hyrja atje? Tyre prej pa, Tirana në, pa. Në përmjet kufirë. Zbulohet e në Dugagjen, ku kanë pushuë, pas i kanë hyrë, zbulohet. Në Dugagjen? Si pas të thashtë e themë. Okay. Do të zbulohet lista edhe e personov, po edhe, si që është full në atë ku, edhe numrat e armeve komplet. Do që ata kanë hy me Kalashnikova, me ato gjyksorën, bajset e karikatorve, me K4 karikator, me fishek të mbushur, zbulohen gjitha. Si pas informatat asaj kuhe, atje në gjëja se o nëzinë lista, arsyja pse është në bajta e lista, ose pse u kone e list, nuk i di, pse u dasht me kone, me egzistu një listë të tjilë, po kështu që zbulohet dhe vinë, edhe kanë sulmue familjen pa paralemrim 5-15 mëngjesit 30 djetorë në atëni. Në shpet, ko, pa. Do thonë, ju keni qenë sulme në parë në prekonsë, po? Interesan, para se shkëm të sulmi, nëse mundem, pa. Atë kujtojt komunikimi i Ademit me Hamzën, me Shabanin, në fakt, kur u morë vendimi që Ademit që ndronë të shtëpi edhe të rezistante. Sepse në atë kohë shumica ka lënë në ilegalitet, kur ishinin që janë dekonspiru, iknin në përmande, iknin jashtë. Mundemi, Arben, më falë që po të ndërhyj, po duke pasur parasysh që për kohë qëndrimin e Adem Jasharit në Tiran ka pasur jashtë zakonisht shumë komente, ma dje është që është arestuar. A është arestuar Adem Jashari në Tiran? Para se të kthehemi në Kosovë, më falë, ju lutem që po e ndërpres, po për të zbardhur gjithçka. Kë arrestimi është folë për 92-ën, pas të e Valedem ka shkue me komplet grupën me pushu në Shqipëri 6 muaj. Pjesa e madhe grupët të në këthy, mas një muaj e kujtaj, se është boku bukur e gjallë dhe s'ka muaj qenime, mundë me gabu, dhe Valedem ka nejtë me një pjesë tjetër 6 muaj, është flitë që ka posë, dhe për nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë që është arrestuar. Ka posë, do është ta një ndales, do të me u pytë pse, do të përshka këtë po mjestina, ku shqie, qka je, të kje, do të përndryshe ja. Nuk është arrestu? Ja. Dhe të tek pytja. Beledem është këthy, nuk ka ndodhë atë natë që këthy, do të ka ndodhë, do është ta mas dy jave, tri, pasi që është këthy. Ka ardhë dhe armatimi pas taj, sepse ja këshin pas lanë armatimin atje në kujtejnë Deçanë, një fshatë. E kanë marrë dhe armatimin, do së cili atë kalavshën e vetë, dhe është marrë vesh mbramjen e të djeles që është zbulu. Dhe këta nuk kanë dashtë me u largu nga shpia, asë një, sepse e këshin vendosë që shërët atë punë, dhe të me hikë saj punë dhe s'ka këthe mrapa. Ashtë bon rëthimi, ashtë sulmu pa paralemrim, kanë qenë dhe të që shtregova dhe Rifatin përshim, të tre vlazit bashkë, e kanë pas luftim gjysëmore, do shtë edhe ma shumë, sepse kemi qenë fjetë neve djemët moshkujt të gjithë në udë, kjo që është sëtë në kompleks egzistusja, si ka pas, ndoshta, 6-7 mujë që kemi pas hyrë në tonë, ka qenë e rrë, dhe izoluar mirë dhe nuk kemi ndëgjuar asë gjë heqë. Gjumë gjatë gjithë kohës keni qenë... Gjatë asoj kuë kur kanë luftu. Po, edhe kjo rëfim është pas taj që ju treguan Ademi, Rifati dhe të tjera, da po? Edhe rëpt tjerë dhe gradëve fmi tjerë që kanë qenë në shpe, ata që jenë zhu dhe kanë ndëgju, po na në ocë kena ndëgju, ka ardhë. Gruja Ademit ka thirë, qika Rifatit nga ka thirë, do të dera mbyllën nga burri, në ocë se kena ndëgju eqë. Ka ardhë vetë Baladem prapë, se kena ndëgju asja. Dhe këta e kanë qarë rethin, kanë dalë matana njëna ku njithë tash
që vinë shumë vizitor në atë malin kashi shpia, që i thojnë bunker, që realisht s'ka qenë bunker, po një pikë veshguse, një pikë veshguse ku nga ja pikë ato është do ka dhe stacioni policisë në Skenderaj, dhe që këta kanë veshguë situatën me durbi në atë kohë. Dhe ka pastaj luftime tërë ditën, të ko pas kashme. Ata kanë gjupi mali, policia e atëhershme do të nga ne këto. Dhe në ora 7 kanë fillu me bothiri me atë megafonin autopola. Do të dërzovë, nëse në gjusë sërbe. Thiri për me u dërzovë? Po, ka dalë gjyshi. Dhe kemi dalë dhe një djemët, i ka thonë që ti kretë moshkujt jashtë, që kina dalë maj modet, pas ta isha onë, s'kishtë të tjerë. Onë e lulli bashkimi rënë që ishëm moshkujt në dhe. Në kanë lidhë, në kanë që kemi pas diku një 50 metra largë shpis, trafo rrymës, treja trafo rrymës ato, ka ora 11, kanë fillu me hi me kontrolu, sepse ata nuk beseshin që jenë, që kanë dalë jashtë Rifati, Hamza dhe Ademi. Dhe na nuk e dishim, ende në atë kohë, tek mbrëmje kur na kthyna, që ata kanë luftu. Po. Kanë luftu me gjithë. Sepse ju keni qenë gjumë. Gjumë. Po. Edhe kanë fillu, kanë hyjë mbrëmje, pastaj, duke kontrolu, duke i pri gjyshi, halla e vogël, ka qenë atë mësafer, e martume, po mësafer, do të kontena, edhe që, edhe vajza e Rifatit, Iliriana, ju kanë pri për para, se ashtu i kanë marë urnat nga ta që mi u pri për para, në për gjithë dhomë, dhe sot i kontrolojnë të gjitha objektet. Pas i kanë përfundu Odën edhe shpinë e parë që e nësët në muze, gjyshi ka fillu me vazhdu, mi u pri të shtepi tjera, që ishin në dy shtepi tjera, sepse këta tre vlazën i këshin marë unat këtë tri shpia. Pas ta e pat këtë situatë kretë, se u zgjut nga gjumje, po jo dhe i përcëllët se si kanë vepru. Edhe i theta i komandanti që e patën pru me helikopter për Prishtinë. Se të ku po shka në plak? Tregoj këtë gjyshi pas ta. Se të pa më theme të prikështu, dhe të sot përfundon gjitha. Dhe pse dhe atu e në tu ata? Dhe atja? Dhe të po, i që në 30 metra gjatë. Dhe të dy shpijat edhe garajë, këto që i egzistojnë në nësët ato, kur vishë që i shifën. Edhe i thetë, dhe të qka dojnë ata djemë tu? Pse po luftojnë? 500 herë Kosova, shtetë më bu, pasunimat më dhe së më bojnë. Dhe gjyshi kishte qesh në atë moment dhe kishte thonë që djemë të minu ki kanë kapë armët për pasuni, po për liri që me fletë lirë me gradë dhe fmite vetë, jo me artin 5 ura me nxesit me opri zhumën dhe ratin. I kanë arrestu pastaj 28 fshatarët lagjes edhe gjyshin me ta dhe i kanë majtë 2 ditë në Mitrovici, i kanë majtë tretu bukur shumë, do që një mujtë ditë është trajtu gjyshe pastaj për i mjekve për lëndime që i ka marë. Në atë kohë do të që ka pas lëndime dhe syrin dhe veshin, do të ka shku, ka ndru jetë dhe me veshin, kujtaj veshin e djatë nuk kanë dëgju. Nuk kanë dëgju mirë që shën nga tërë. Shak më tretime dhe atë kohë. Që ka pas... Jo, neve tjertë, vidinë që i liruan, apo? Po. Po neve në liruan, në bramje, edhe pse na majtën tërë ditën ishte fëtëft me burë, në liruan, Jo, dhe të shërëja të ndalësha përshkak se ka shumë pikë pytje për ko qëndrimin në Tiran më saksisht ndajt. Është folur shumë që grupi par i kanë dhenë emrat e njerëzve që shkuan për të stërvitur, po flasë për grupin e Zahir Pajazitit, ashtu si që njëhet grupi par. Ndërko, grupi dytë për të mos u dekonspiruar nuk i dhenë emrat, i dhenë novkat vetëm të njerëzve që shkuan për të stërvitur në Shqipëri. Ku ndodhi kjo tradhti që u dekonspirua kjo liste njerëzve të cilët ishin shkuar për të stërvitur? A ka gjasë që tjetë trathtuar grupi nga Shqipëria apo nga dikush në Kosovë, zotëri Ashari? Nuk gëllëzaj me thonë trathti, sepse s'kemi bona i hëllëm tema në analizë të detaje, por që a ka dyshime, ka dyshime. Ka dyshime për në Kosovë? Pse? Sepse për fatë që ata kanë pas jetë, do të në atë ku, nuk ka pas vdekje për tyre, dhe të ata nuk jenë se qka ju ka dalë gjatë rrugës ende pa artë
te kufini, do të edhe kanë dështu, s'kan hi atë natë, natën e parë, tek natën e dytë, kanë hi në kufet Kosovës. Dhe masandej kanë marrë informatat që natën e parë kanë qenë pritat gjithandej, nga policia sërbe, edhe ushtria soj kuva. Pro, i bjen? Fakt, i pas në thanat e kohës, tash në këtë distancë të edhe nuk e shojmë të kuptushme, por Udva ka qenë në fëqishme në të kohë. A pasër informacion, kështu që vetë... Fatkeshtesht edhe se dhe fëqishme. Po besojmë që po, gjithandej, po përfitët që eksistojnë. Se ka ndikimin e njëtë që ka pasër. Tash ja u kemi dhanë fundin, po besoj, nuk duhet që do t'i shojmë pak me përshmim. Po, që ka po më interesan është kur... Kur u morë vendimi, ju keni qenë aty, po më interesën shumë komunikimi me Shabanit, Hamzës dhe Ademit. Kur, sëpse, prej këti kandit duket krejtësisht, në fakt, hynore shakandole, pa nuk arrin do të me kap logika e zakonshme njëri jutë, gjithë vendimin për rezistencë. A më bani mend, a kandoj moment kur ju të tjerët, djemë të familjës, e keni kuptu që burat e kanë për një me këtë punë edhe ma nuk ka këthim mrapa. Ose kur kanë dofjë? Përfundimisht, neve si fmi dhe të rinat të kohë, kemi kuptu edhe në dhe gjerë familja që nuk ka dërzim dhe s'ka këthim mrapa qysh të dhe të natën të mëstratat që kanë dofjë. Pastaj, mëzgabufsha, dhe të nëndhjetën neve edhe si lagje kemi bërë roje më rend që ka qenë shme thonë odhecës apo organizatore së erojes dhe të babushe Baladem që kanë komplet lagja moshkujt e lagjes ka dy vetë dhe të kanë rujt tër natën dhe në mëngjes dhe kanë posë për dytyrë momentin që vinë forcat sërbe me shti nëjrë, që me u izgju lagjen, dhe mi ka parë me të më luftu, kanë ardhë dhe të njerës dhe të natë kohë nga LDK-ja, edhe nga Këshilli për Drejtat e Njeriut, dhe e kanë thy atë besën që këshin dhënë të lagjë, komplet lagja jonë, që nuk është mirë, e zbulun, dohet nuk është mirë për një shpi me shku një lagje një katon një fshat, apo nuk bëhet tekstualisht, dohet s'po du më të përmen emra, po kanë qenë, unë kam qenë prezent dhe kujtaj si kurset, po më do këtë pesha. Një operatyune që këshin ardhë, e thët, edhe fjallën, thët, po nuk bëhet gazepi dhe një shuplak mi adhon Shabanit, se sa më shku e komplet një lagje. Po t'ju si thiri për mos rezistencë këtë pik, apo kështu kuptoja të kohë kjo kërkis? Atëherë kanë reaguë edhe gjyshi, edhe babushi, edhe Baladem, edhe pasi kanë shku, ata i kanë mlidhë lagjen prapë dhe kanë thonë dëgjani. Vetëm nëse dëni me ru për vetën dhe familjen e juj. Për neve nuk kene nevoj. Na nuk e kemë planë me u dërzu, i kena hi kësaj punë, këthe mrapa nuk ka, së nga ka dhonë zotë i ymer, kena mërnu, së nga e merë asë shkau, asë kërkush, kështu që kush dëni byrëm, kush dëni rënë shpia t'ju, për më stëni nesë, asë nga keni kalëzu. Këtu ishte krisja e parë me zyrtarë të LDK-së, apo? Më në thëmë që po. A zhgënimi ishte i madhë për këtë veprim? Ishte, sepse... Duke pasur parasysh që grupet e para shkuan për të stërvitur... Kjo ka qenë para se me shku më stërvit. Do të që është marë si vendim, ke fjalla, do të diseta që është marë si vendim që... Më pas, do më thonë, shgënjesh, dhe më pas, Lidhja Demokratike e Kosovës i dërgon për të stërvitur trupët. Po, ideja ka qenë e stërvitjes me shku më stërvit dhe që shka shku grupi parë, më këthuj pa arëm. Unë kam pas me shku në pranvere në natët dytës. Kanë pas stërvitit për oficera. Por që dështëj u zbulu edhe mo dështëj e planë dhe smeta pa shku. Edhe lash më kretë u shtrinë të shkuvajsh. Mirë, si ka ndodhë kjo pjesa vitit 90-91 shku me Tiranë, pa më interesën rujtja roja që bëjshë, si ka ndodhë furnizimi i juj për përmbjetes, furnizimi i anëve aty, a kujtonë si kini vepru këta periudhë
Para pas sulmit natën. Po, para sulmit dhe tek pas sulmit, këtë pjesën e rojës. Para se me kalu pastaj tek 92-93 e tutje, po, se kjo është pjesë interesante. Po, tashtijet është tradite shqiptarve, ndot, që nuk ka pas shpi që s'ka pas armë. Hmm? Ndot, gjithë kush një ka bli, o konë gjendje në ashta mishit, lupën që ka pas për qumë, kështë për fëmije, po. me bli një armë, mësë më nejtë pa armë shpi. Kështu që në natë ku gjithë moshkujt e rritën kanë pas armë, dhët armë dhe vetën, personal. Dhe se nuk është në i furnizim që është bëndë, dhët pëse i ka marrë dy kalasha në Shqipëri, dy kalasha në Kova. Mm. Për ka pas e në matimin e vetë që i ka ble vetë. Për dhe se ideja e bëmjës roje dhe ideja zgjimit me qitje në ajer, mm-hmm. për më intereson që farë përgatit i ka pas atërë. Shtëpia ju i dhe komplet pjesët që e keni qenë përgatitur. Përgatitja... A kishit parasysh se çfarë kontingjenti bëhet fjalë, për çfarë Serbie bëhet fjalë, për çfarë? Po, absolut që po. Absolut që po. Mm. Po ku kishim më shkuti për të shtëpisë tonë? Po. Ku më shku? Fakt, po du për një element që më kriju një fotografi më të qartë për shikuesit nga komunikimet që kam pas me gazetarë që kanë qëndruar në familje gjatë gjithë kohës. Edhe ne po flasim për vitin 90, pas natën e nitës, ajo asnjëherë nuk u dorëzua, do të thotë natën 2, natën 3, natën 4, natën 5, natën 6, natën 7, natën 8, nuk kishte hyrë asnjëherë policë në familjen tuaj. Pra nuk ishte rezistencë e plotë e familjes. Nga komunikimet që kam pasur me gazetarë, më kanë folur shumë për Hamzën, për babajin tuaj edhe. Me zi kam pritur në fakt një rëfim tidh me dikën nga familja për të parë rolin e ti. Më kam përshkruar si artist, si poliglot, njëri që ka ditur shumë gjuhë, edhe në fakt Hamza thuhet që ka qenë truri prapa organizimit edhe rezistencës dhe ka qenë i pari që ka dalë edhe në ilegalitet prej familjes. A shka mundën e me thamë për këto? E di që e keni në siklet, në fakt që të flisni për njëri nëse për tjetrin, po... Ja, dhe thamë vetë një fjallë që unë e kam dëgju pe shokve tyre, dhe që e ka thonë bledem me gujtë vetë. Që Hamza është kohë ka unë jemë trupi. Ashtë e vërtej, dhe bledem o konë komandantë, po që kanë pos ata dhe vlazen, po dhe kanë pos koordinim të mirë fillt me zvete, dhe edhe shuk që jenë sot gjallë, që kanë qenë në atë kohë bashkë me ta, edhe ta thunë që kur ka full Hamza, vë që do është me abo aminin, se s'kem pos shka më mishtu ato. Dhe të... O kom vetë nga natyra. Nga natyra edhe aj, edhe gjyshi. Dhët Migja Arifati, që është sot gjallë dhe Baladem, nuk kënë përzi shumë në politikat ditore. Po. Po. Në pas planin dhe vetër, alish, po. Dhët, ka thonë baci, si kanë thonë bac, babes, dhët, ka thonë baci që shtu kry më abeti. Tha Hamza që shtu kry më abeti, hajde t'i gra. Mm-hmm. Dhët, po, jo. Dhët, të vendosër. Po që këto analizat e këto i kanë bon dhët gjyshi dhe babaj, kuptuat të ka bon dhe Baladem dhe Migja, po më mendoj si familje, se ta gishtat jënë një dore, edhe nuk jënë njëjtë, dhët të gjyshi dhe babushi kanë qenë ma orator, ma të ledzushë, ma për shumë gjarë. Tha që marrëdhëniet mes Ademit dhe Hamzës post vllazërore kanë qenë edhe shoqërore, mandej edhe jashtëzakonisht besnik deri në fund. Po cilat kanë qenë marrëdhëniet me grupin e dytë, me grupin e Bali Ademit që u stërvitën atje dhe më pas u kthyen? A ka pasur komunikim me dikë nga grupi i dytë që u stërvit në Tiranë? Do të kontaktet i ka pas. I kanë ruajtur kontakt. I kanë pas me anë kënd. Mund të them njërësh me çdo
gjdo cept të shtetit tonë Kosovës, po edhe jashtë, edhe në Maqedoni. Grupi që kanë qenë iskenerojt në stërvitje në Shqipëri, pjesa e madhe kanë qenë aktiv, në konë bashkë me Baladem. Këta kanë fillu, në altë dytën, më më kujtohet, se kena shiku shumë filmat e Shqipëris në atë kohë, njësoj si qeta Qërqiz Topullit, kapetan Qërqizit. Filmi që është Liria Vdekje, që fillon me 7 veta dhe shkën duke shtuar numrin. Sa ishte numri i grupi që shkojnë Shqipëni edhe këtyre? Dhe thatë që, para se me dalë të Gjermania dhe të rëfimi pastaj për BTN, thatë që ka pasur një lloj betimi brenda grupit që do të kujdesim për njëri tjetrin, do të kujdesim për familjen. Jo brenda grupit. Por edhe nga institucionet. Brenda grupit u konë besa besë. Dhe njëni tjetërit, me smelon vetë njëni tjetërit. Po, njërst e lidhës demokratike në atë ku. Kanë marë. Dhe njërst aktivist që ishte skëmtare në atë ku, se nuk e dija ka në konë lidhës demokratike, ka në konë LPK. Në Zvicër, bashkëpunim, koordinim, Prishtin, Zvicër, dhe të është bo marveshja me Shqiprin, me Tiranën, me Ramizalin. Këta kanë premtu. Prishtina ka premtu që kur të ktheheni në qovë se ndodhin arrestime, burgosje, na do të kujdesime. E kam ndodh, e se në kujdes. Familjet e tyre kanë vujt për kafshat goje. Në më thonë, nuk premtimi së është mbajt. Me gjithat, ne dim që grupi është shumë më i madhë, se sa që qëndrajnë Kosovë. Pak është e e dhimshme kjo pjesë, por në fund, Adem Jashari mbeti vetëm me Hamzën e me Shabanën. Mbetën vetëm tre burat e familjes, nuk është që pati rezistencë të një grupi të stërvitur, sidomos në sulmin e 98-s, po flasë. Disa prej shokve kanë qenë në Kosovë, kanë qenë në fshatra tjerë, por disa ishin edhe në Zvicër. A i lëmë vetë Ademin e Hamzën? Ja, nuk pajtona këtu, do të sepse grupi shukët, atëherë do të veç ka qenë, taman ka fillu, do të një farfur me thuja në nështë ajo 100%, po 90% si organizimi i ushtrisë filimtarë të Kosovës, qysh pe do të 93 që kanë fillu aksionet, 92-3, po 94 e këtejnë, ka ma qëpesht aksionet e ushtrisë filimtarë të Kosovës. Ka pos plan, që është bo plan me analizë detajume në Beograd, në shtabin e përgjithshëm të armatës Jugoslave në atë kohë. Do të për likvidimin Adem Jasharit. A është një dokumentar i ORF 1 dhe 2, televizioni shtetëror austriak. Që e ka bo fillimi dhe mbarimi i shkatërimit i Jugoslavisë që e nisë me 81-ën demonstratat në Prishtinë, vazhdon në për Republikat i Jugoslavë dhe kthehet prap Kosovë. Dhe kur vjen, se e i thëtë të ti është shefit të shtabit armatës i Jugoslavë, se kini vra grave fmi, dhe pse po thëni kina njekë terroristat, se t'jo s'kina vra, dhe t'jo pojnë me fillim, dhe t'likashan edhe prekaz, familjen e Jashari. Dhe te, familje e Jashari është kapiton vete. Pse? Sepse të të në kam pas urdhen nga Slobodan Miloševiqi me likvidu Adem Jasharin dhe nuk është diskutu fare aso dëmtohet pale a kundërt, as pale a jonë. Nuk zgjedhë në njërë forën, as prezencë. Dhe kanë ardhë një natë për para, që këta e kanë ditë fërt mirë, kanë pas të në informatat që e në të ardhë për fërcimet në dhaja. Dhe në stacionu në fabriken e municionin Skenderaj, bi 15.000 forca ushtarake, policore, paramilitar, me tanke, me gazep. Jën dalë 5 marsin e 98-ës. Jën shku mas pare, kanë zonë gryken e fshatit Laush, që mësë milion me ardhë
për mërë të morë ata ndihmë prekaz. Jënë shku i kanë dhonë hyrjen në të lisat e dzanëve, i thujmë në pëllac, që mëse mujtë me ardhë aspeja sojone. Jënë dalë në tërnafës, e kanë dhonë edhe atje, pas taj kanë ardhë me tenka, të regonë se bashkimi është gjallë, që është general inspektor në FSK, që ka qenë edhe aj atër aktiv me pushk, ndorë, që ka luftu, po ka shpetu, për 5 minuta, një ndalë tenkat rrëth-rrëth logjës tonë. Pastaj kanë fillu komseria në bishpia tona që e ki molin tonë, që kanë orë kam komseri tjetër, që ishin mushën molin tonë që i kemë 7 hektar malë mishpia, edhe në orë kanë fillu me zbrit. Mu afru ofër shpia dhe ka fillu. Nuk është që... Nuk kanë lënë, s'kanë pas hapsir, kërkosh me mujt, me orë, me bodi qka. Edhe kanë luftu, edhe në Laush, kanë luftu. Edhe lagjet tjera të prekazi, do të lushtake, kodrali, kanë luftu me pjesën tjetër anina. Po që në lagjet tonë, s'ka pas mundësi me hi, kërkosh me mujt. Pjesën shokën s'ka mujt një bashku, a existon... Ishim bloku të gjitha hyrje... A existon një thirje e Adem Jasharit drejtuar shokve që ishin në Zvicërën, përëndim, që të këthehen. Po 95 në shkipë. 95, pa. Ju thot këthehen, se nuk e kemi bo punën. Kush, ja. Ja, ju thot që kush dëni, këto veni. Mos qëni se lom, as mos fëllni fjallët më loja, në për Evropë, pa hajtë një këtu në vend. Vend ju, se këto është veni, edhe për me full, edhe për me bo punë. A kishëm shku, kronologikisht për më interesën pjesa se kalëm edhe të 98-a dhe që t'u i pëndalëmi. Vetëm pjesa dhe të 98-a shkurtimisht, Zëdhe Shari, ju nga 92-3, kur dolem nga shtëpia, dhe më thonë Ademir Rifati, au kur janë këthy pas taj prap në fshat, pas ndëryrës policisë, sulmit parë, edhe qëfar këri bërë ju në atë kohë? Ogja Rifati nuk është këthyje, nuk është këthyje, nga jo ditë pas tri jave kujtej, kam ka dalë, ka shku, herë me kam, herë me nëj makinë që nuk e di sakt, do të ka shku në Prizren, për i Prizreni, pas taj dhing e kanë siguru e terenin edhe kanë dalë kam në Shqipëri, për Shqipëri e u shtë këthy në Gjermëni. Kurse Hamza, Ademi, Sahiti Jashari, Fadil Kodra, Ilas Kodra, e një, dy, tre tjerë, dhëtë në të ko, pas tri javë dite, në këthy për e partë të shpia. Dhëtë kanë qëndruhe pjesën dërmuse, shumisën e kohës në një fshat drenasit që po një në keqë ja kom arruem në fshatit, po të Shaban Shala kanë dru jetë mas lufte ka qenë edhe i pjestari u qëkës. Pjesën e madhët kohës kanë qëndru të ajë që ju ka liru shpinë e vetë dhe ju ka bo bukë dhe i ka sërua të. A ishë, po? Kanë ardhë, prani pas taj, shumë, do të 90% kohës gjithmonë kanë qëndru në shpi. 10% të kohës kanë mujtë me leviz, me shku, me nejtë më safirë dikun. Po ju në këthin shpi pak, po? I ka zonë, vonja, hajtë po flenja, këtu s'po levizë e meqë, për ndryshë e në këtyt e shpia. Pjesa, që po e refen, realisht, e mbon mend kohën, vitin kër për e të pare ke pa, embleme në UQK-së, sepse sulmet e para nuk ka ndodhë në embleme në UQK-së, servitjet nuk ka ndodhë me sa kujtojnë në embleme në UQK-së, apo jo. Kure keni pa ju personisht për e të pare embleme në UQK-së, edhe cile kanë qenë për të reagime? Si emblem kur e kom po, nuk kom kujtohet sakt, po do të konë dikon mos nga bufësha fundi në atë të tretës, apo fillimi në atë të katërës që është... është dalë, jëm pajisë, pjestar të familjës ujmet... Me full, me emër të... Komandant, po. Emri UQK. Cilat janë rëfimet për këtë Zëdhe Shari, për emrin UQK-s që i din ju dhe familja juj? Sepse ka shumë rëfime edhe mbi themelimet, mbi kush e dha, kush e përpozoj, kush ishën pjesëtar themelust, e tjere tjere, si ju bët, realisht familje pjesë UQK-s, pjesë e kësaj
njësi e pas asaj që ishit në LDK në pjesën e parë. Do të... Se kush ja kanë gjithë sakt këto tri shkrujnja UQK, Ushtria Shërimtare Kosovës, do të më i ka bëj, do të flasë, nuk e di sakt kush e ka propozu si emër, si emërtim. Po, si ushtri, apo si fillim si njësit, Gorel, kundër pushtusit asoj kohë, dhe e që udhëhesi ati grupi, është konë, qysh pej, fillim në atë dytës, o ko baladem. Po, njështë, po. Udhëhesi i këti grupi, që kratë djallët e ka pas lavën e vetë, dhe që i ka ndihmu me menagju dhe me analizu dhe me ju shpjegu se qysh duhet me estutje me vepru. Dhe kanë shku duke e rritë numrin për çdo ditë. Duhet njërë vullnetare, kuptohet gjithmonë. Njëjtë në kohë, aksione, po flasë për këto vite, bëheshin edhe në LAP, nga grupi i parë, po flasë për Zahir Pajazitin. A ka pasur komunikim në atë kohë mes grupit parë, pra grupit të Zahir Pajazitit dhe Adem Jasharit? Ka pasur komunikim me Zahir Pajazitit dhe Adem Jasharit? Kanë pasur ta kontaktin, në thashtë të majat. Me gjithë, se nuk... Dizjoni, se ju s'kini faj që i bo një gjithë të pytje, se tash në pas luftën e Kosovës, shumë thashe theme, shumë dalime, jo kjo krakshtë, jo kjo krakshtë. Në atë ku, deri u kry lufta, aj që i ka thonë, që une du me a këthuj pushkën shkaut, ose i ka interesu kujna kush me cilin grëp është. A je do të me a këthuj pushkën shkaut, po, hajde në une të jena bashkë. Ska pos dalime. A ska pos dhe... Jam shumë i sigurt që deri në është fund 97-ës, apo në është edhe mund të them lirisht edhe deri që kanë ra familja jonë, nuk ka pas tendenca, apo këso gjonë është që unë jam komandanti, të si komandanti, kjo grupi jem, ajo grupi jëtë, s'ka pas këso. Dhe sepse... O konë një qëllim. Me luftu për venin. Me shliru venin. Dikund, një vjetë, një muaj, para se të sakrifikuaj komplet familja juaj, vritët, po e thëmë Zahir Pajaziti. Si e pritën lojmin, si e kuptuan lojmin familja juaj, si u pranua ky lajm nga Adem Jashari dhe Hamz Jashari? Unë kam qenë Gjermani në atë kohë, se unë kam dalë korrekt në 93 në Gjermani, po që a lajmë është prit me shumë dhimbje. Jo vetëm për Zahirin, po dhe për tjertë. Po që gjitha romje e një dëshmori do të për lirin e këti veni të ka dhonë forës, të ka dhonë kurajo që ti zbërmënoj kërsëse, dherin në fund. Ashtë të qysh ndodhe edhe me popullin tonë, me ushtrinë Shërimtare të Kosovës që pas rames familjes u quni madhe i bagel. Edhe, pse më vonë ka ndodhë kjo thirja për këthim që bisedu më heret nga Adem Jashari, për këthimin e shokve, filloj mobilizimi me i madhi ushtarve të kohë, vrasim periudhe në tash 94-95, pra është kohë kërë ishit në Gjermani, e spjegut, për pse ka ndodhë kjo thirje e vazhdushme janë pamje video që i kemi pa vazhdimisht e shijen? Thirja nga Baladem është bo për individ caktum, nuk është bo në mënyrë masovike, është bo për individ caktum. Për ta marë shembul, Arbeni në Zvicër, unë jemë konë Kosovë. Edhe Arbeni ka që se lomë nga Zvithra që jela Ademi e Hamza do të me bo këtë senë, ose është kom mirë këtë senë me bo, se do të kështu të shakonu në kësha thonë kështu, ose kësha bo kështu. Edhe kjo konë arsyja pëse ja ka që se lomë dhe ka thonë hajde këtu. Edhe të në shqipojna që shtushë. Më nëzjeni video në 4. Më nëzjeni video në 4, regjia. Video në mërë 4. Do më nërën ka pak, me jëreshin. Të më kanë gojës nga të parimet, që imi morë vesh.
Vesa Besku, vesa vetëm një dekje se që të rëskallë këtë jetë, dhe një fjallë e mirë. Kemi dhonë që që ka në duhet tonë se bashku dhe të dhonë në jetën, dhe vetëm Vesa Besku në një dekje që të rëskallë, me gëjtë pushku. Besa Bes dhe një vdekje, tjetër s'ka ngryk të pushkës. Absolut. Në cilin vit është bërë kjo video? Kjo është bërë vitin 95. 95. Kjo është e cilja e famshme që është përfol shumë, fakt, prej pas tuftës, shumë legenda ka pasur për këtë cilje. Për më qeni sinqert me ju, se ndoshta... Bekim, pas një kohë, pas një kohë... Te shfrytëzoj këtë rastin e sinqeritetit. Ja, për më qeni sinqert me ju, unë do zbulej diçka tjetër. Okay. Dhëtë, se mbas një kuë, ndoshta do zbuluë dhe dhe më thani që s'na ke të regu. Kjo, që kanë dëgjumë, nuk është aja thirja që i ka bo. Këto është që i ka përshëndit, i ka bo të falja. Është një tjetër që ata e kanë po, ja kemë të regu unë edhe migjar i fatin minë henë atë ku. E kanë po ata. është një inqizim që ajo është ullu në nëtë, kam kryshë. Kuri javë qënë ato selamet, ato që a thashunë. Dhe që aja nuk është bërë publik. Pra, eksiston një video audio e Adem Jasharit, duke ju bërë thiri shokve që të kthehen prej përëndimit, dhe përmend emra. Individ vetë caktuar. Edhe përmend emra. Pra, bëtë fjarë për individ caktuar, i përmend me emra. Është e vërtet. Ta është normal që unë dhëtë pysë për emrat, po... Ja, ja, emrat nuk të të regaj. Nuk dhe të regosh. Pse nuk publikohet kjo video? Ka shumë inqizime që në familjes që na nuk e kena publiku. Këtu e në diso pjesë që i ka bo publike Mila Imzika, pasi që na ja kena dhonë të drejten e bërjes të ati filmit që i ka bo aja është i gjallë. Do të në kohën e luftës, që ideja ka qenë për me bo një film dokumentar jeta dhe vepra familjes Jashari, jënë neve i kemi si familje dikon një 6 videokaseta që jënë nga 2 orë inqizime dhe në 4 orë inqizime një videokaset që ka inqizime familjare të punës, po ka dhe inqizime të burra unë atë. Në madhe tyre se në endë publike, po jo, se në bo publike. Ja, është 90% që është publiko. Në dhe 90% endës kemi pas gjopë, i bjenë shtu. Edhe kërë këni plan me i bo publike këto, zëtë e shërë? Nuk e di, sot është migja gjallë, migja vetët. Dhe na i vendosë, a e ke bisedu në herë me... A i konë kasafurëtën e vetë. Me migjen, a ke bisedu këtë punë? Faktikisht, që që keni planet, a du më darë më pak të... Vetëm në gjithë që kemi bisedu për t'i digitalizua që ato mës me dëmtu si e me shirit. Po që e onë për thamë publikisht të përshvizim me djumin e ju, që si pas informacionit mija, Zoti Zeka i ka të gjitha në Betacam. Në Betacam? Të digitalizuar. Të digitalizuara të gjitha? I bje që Mila Imzeka po i ruan mirë sekretet e familjes Jashari dhe vetëm ato... I bje që Mila Imzeka ka qitë këtë skenë pa... Pa le. Se s'ka qenë në pjesë e filmit kjo. S'ka qenë kjo. Ato ku ka qenë, bële. Po blem përshqyve kjo valja, kjo këtësimin, Odan në përshëtëpi, ka qenë tradicionale që e ka bërë familja dhe kur ka ndodhë zakonisht ajo. Përshëm edhe Jasharin, Shabanin, Amzën, gjithë thjerët aty. Ka ndullë shpesh si e monument. Këndimi, valzimi, dështa me thonë për gjithë natë, mund tjetë e tepërt, po gjithë dytë e natë ka mund të mëndohë në shtepin tonë, sepse, si e thash, baboj Hamza, ka qenë, është marë dhe me këndim, është bashkë themelus me Ilir Shaqirin në është një kulturë artistike Drenica, ka qenë aktor që ka lujtë në drama, vetëm onë sa maj mendjen 3-4, dhe kemi pas qifteli, sharki, lahut, në shpe dhe pas darke, babushi ka marë qitelinës e sharkin, dhe nësë i fmi tjerë, nëse s'ka pas të në shimo, që me marë, s'ka pas qifteli, e kena marë kacin, kacin e prushit. So, me posë instrument për cels. Edhe mune shumë edhe në Amera, dhe më bashkan gjitë me pënu.
Do të ka qenë në udën ton tipike, nëse s'është, nëse s'ma marrën për labdat, ata që në ndëgjojnë, do të ashtu si që thuat edhe në popullin ton që voj burit është kanga. Do është ta bashkur ka qenë, mas mërzeshme ose nervaz, babushe ka marrë që të linë në sharkinë dhe ka knu. Kjo vazhdo ndo është të pjesa 95-96 ishtë gjithë kohës në Gjermania, po jo, zhe shara, dhe kontakti ka vazhdu, që ka ndohë të tri vite dhe të parasulvit? Që ka cilë kanë qenë pregatitjet, kontakte, që farë pregatitjet? Pa e se më gallu këtu. Mirë, se vëzëm të përgjikisht. Duhë rastin, në fakt, me kesh përdor një komunikim privat që kemi pas njerë, kur të kam pyqë se pse nuk të kam pa të shajt as njerë. Fakt, kemi pa, mështë një fati, kemi pa të tjerët familjes. Është përshtyp kureshtje normale e një gazetari. Ma ki të regu një rëfim për një andër në atë pestën në Gjermanie dhe kisha pas shef nëse mundesh me enda me publikun. Në atë pestën ishëm Rifati, Murati dhe unë në Gjermani dhe u ta të dytë kishin pashaporta që mushin me levizun e nuk kisha ende. Dhe lulzimi me djallin e dajzë vetë që tash është komandant i FSK-s Rahman Rama, grunën e Rifatit e marrin, do të Rahmani hallën e vetë pibjen, e marrin dhe qesin Shqipëri, për më takue edhe me nejtë me pushue dhe Rifatit, mas e su i ke marrë në Kosovë. Dhe shkune dhe Rifatit dhe Muratit të dytë në Shqipëri, sa më kujtuat kanë pa nejtë mdo këtë një 5 javë, edhe në beta vetë, u mërzita fërtë. Milevis nuk më isha, Milenat ku isha duke punuar në zezën pa letra, si gjithë shqiptarët. Dhe këtë ondërën e kam po në 95-ten, po edhe pse thonë që ondrat e mëngjesit nuk të regojnë, po fatkirësisht më ka të regu. Dhe të kur më ka dollë gjumi, ka qenë ora 8 e mëngjesit, isha kanë duke kajtë, edhe kësha boja stakun qëllë me lëtë. E po është vetën që ondër, po prapë së isha më nëllë. Ama e kam po komplet në gjarja qysh ka ndodhë me 5-6-7 mars. Identik, qysh e të regojnë motra, vësarta, bashkimi, dhe të komplet identik e kam parë në gjarën qysh ka ndodhë, që në ondër, unë i kam parë dhe i kam shkesha duke i pasaj që ka ndodhë me një kushëritonin i sahet jasharin. Vazhdova prap me qajtë, deri sa razilja deres, erë një shëqë që migjaj për i bjen djali a gjestina ka qenë shëk ingushti babajtim, Hamzës, majancit e podijeves. Një afrem Zena, edhe pse ata e kanë pas Berisha si familje, po e kështë e pas Zena. E kanë ndru për shkacet politikës në atë ko, me mujtë me leviz malirë. Erë në zilje, e kom po në atë shpijun kënë dire, se e kom qëjtë dire në kam ikë në banja, mu më nëmi pas tru sytë, mu këfil. Pas 10 minuta, tërkiti në dire në banjës, ta, ajde mu tha dire që e ka bënë, jam dalë, kër mi ka pas sytë e kësh kretë. Tha që ka ki, ja kom njësë prap me qajtë. Së isha më nalë. A shumë kam qajtë atë ditë. Po që kur ka ndodhë rasti... A i Rafeve, në gjarë? Po i tregova. Ka qenë personi parë? Tha po ta lezi, tha shuplak, sa ishte me vitër se unë, tha. E tha onër, tha dhe pëkon. Tha shupi e ditha, po mëj nalëna. Se ditha është pse. Edhe kemi dalë jashtë banesës, vesh u tha dhe hajde dalëm pak aerosën për jashtë. I në asil një 3 herë. Asajt e më qëtësu. Kur ka ndodhë sulmi, kush lëtsim posën. Aja Rafeve dikujtë të zëtë jeshari para sulmit qoftë babës, qoftë motojtë të familjës? Për familjës, këtë anë që e ke po. Kom të reguë, rastësisht ka ndodhë. Dhe ishëm ra me fjetë, po ka qenë a 96, a 7, nuk e di. Ra me fjetë një dhëmë. Migja, one, Murati, edhe se kush ka qenë, dikush mësafer në një pijuni ka qenë. Nuk më kujtohet. Edhe Migja për i bën lutjet, kërë o me fletë, shkëmë më ndritën.
Shalla që u mirë, më ngjese, adin e snim në i lejmë keqen, anin në klina. Edhe Murati, se Murati nuk jetekin ja 200 km ma largë se na. Unë jetesha me migjen, a i ma largë edhe erda të mësef. E tha, e i tha dhe një më mlo pa fleta, që një ka folin, tha kështu pa lidhje. Edhe migja për dhe, ta si jam të full, tha pa lidhje, tha po, jem situatë keqe, tha. Duhet me menu, me prit që gjithëm me ngjes, apo para me ngjesi, bën telefoni, ose të lejmë në ndikush, ose le dzënë e shetë dikun që ka ndodhë dhe shkatje. Për familjen për kasë. Edhe aty këmë shpigu. Sa i një kanë, thash Shqipëri, thash unë e kom pa onër, qështu ka ndodhë. Edhe më ka bo Murati, tha. Edhe onërë, tha, ekipa lidhjet, tha. Shpune. Do thënë vetë Murati reagoj? Po. S'kishë reagoj me tjera, ja, Migja, ja. Migja, tha, do të mi pritë, tha, ta që ndodhë. Okej. Kina i thanë këtë farë rrugë, tha, do të mi pritë, tha, ta që ndodhë. Po shkoj. E kina dhezë dritët, e kina pijë cigare. Edhe unë kryshë. E nejtë më dhe një gjusurë, ta një rëmë me fletë. Pak ditë para se të bëj ajo sakrificë hyjnore, Hamz Jashari kishtë edhe një intervist për mediat sërbe. Ma nëzjerë një video një regjia ju lutëm. Lutë sa da budo shumë u kanë dje sfugë dhe ovë dhe etë një qëko albansko zemlë. Etë një qëko albansko zemlë. Ovë dhe ne pamti një kohë da su bili sërbi, ne ka du zhivotë. Od i liri pa pre, i liri të pelazgi, od ka të sunce, grije vo zemlju mi smo ovde. Sërbi si došli bro, 1928 su došli u Kosovo. Prije nikad nije bilo. Pa oni lažu, oni naprave istoriju kako im njima treba. Aha. Një pjesë shumë interesante, e din në saksisht datën e kësaj interviste? Ashtë 27 janar, 98, pas sulmi dytë, me në që ka ndodhë me 22 janar, po. 98 në që ka qenë në Ramazan. Këtu ja ka dhonë intervisten, është televizioni Arte. Arte? Me dvogla shkruat, Arte e. Kanë qenë, po. Dhe kishte qenë një gazetari kratësis bashkë me këta ti televizioni dhe pra, kjo është arsye pse ja ka dhënë gjuhën serbe. Bile të regojnë që kur kanë shkua dit, edhe i kanë një të full serbesht, Baladem ka reagu. Po në dialekt babush i kanë gjuhë atë që është kratë, nuk është serbë. Se Baba Shabana dhe babush i kanë një oftë në thelbë të manë gjuhën serbe, do atë që kanë ditë edhe qirilice, i kanë ditë mirë. Dhe ju ka dhënë këtë intervistë, po që kjo intervjist e babushit kanë diku pastaj, sepse këtu e kanë dhënë në emër, qëllimisht, me qëllim. E kanë dhënë qëllimisht? Në emër të Baltadem. Po, Ademi Ashari figurën e emër. Oshë prezentu si Ademi Ashari. Po. Dhe të qëllimisht ka dashtë me dhënë. Pse? Për në opritë serbë. Dhe kjo është arsyja pastaj që të regonë edhe motra besarta në me 7 mars, pasi që ka përfundu lufta, kur kanë hinë serbët ato dhe kanë në zonë, besartë në gjallë, e kanë marë me bo identifikim ku fuma. Baladem ka qenë ato, të shpija e parë i shtrim, dhe i kanë thonë kush është kuj, ka thonë është Daja, Pila Ush. Do sepse nuk e kanë njoftë. Sepse nuk kanë qenë serbë vendorë, kanë qenë gjithë, do të që i thujmë në gjupë pëllurë e bëngji, do të që i kanë orë nga Serbia. Ushtarë. Babushi ka dhënë në intervjist tjetër në gjuhë Shqipe në atë kohë edhe ka të regu hapër edhe gazetarë tjerë kështu pa video inqizime do të që qëllimin që ka kemë plan me bëhën dhe që nuk levizim ka këto kanë pasë shumë më firëta. Presion ka posë migja në Gjermoni. Dhe kanë garantu edhe stacioni policur, komandanti stacioni policur në Skënderaj në atë kohë. E shumë nivelli e tjera që nuk kom i ngu së kush asë thejrë në kom që thujnë s'ka me i me dalë jashtë. Vetë letë lëshujnë Kosovë, po s'kanë prano.
Më thënë, ka pasur oferta nga sërbët që vetëm ta lirojnë Kosovën. Nga shqiptarët, nga sërbët, nga LDK-ja, narko, nga gjithë. Nga LDK-ja? Po. Ka pasur oferta që... Që largojnë nga Kosovën? Po, vetëm le ta lëshojnë Kosovën, shka të dojnë, ku të dojnë, qysh dojnë. Po, s'kanë pranu më dalë asë njerë. Faktisht, e adhurushme këtë intervjistë, Bekim, nëse mundemi me ba një digresion. Êshtë adhurushme këtë intervjistë për shmimi që i banë, në faktë, Sërbisë. O një lajë, vre, dhe të kanë arë qëtashë. Kur të një stëtetën kanë arë, më kanë shpo. Nuk ka qenë kjo ndjenë që ta familjet shqiptare, do me me pranu, do me kuptu realitetin cilin kemi jetu, në fakt. Nuk është që ka pasur kësa lejtë përshmimi, ka pasur o rejtin dhe sërve, por edhe kemi qenë frikacak shumë isa prej neve. Në fakt, nëse cilin familje në Kosovë, në atëko, burat dorëzoheshin, edhe rrihëshin prej milizë. Qka po më intereson, është a ka një shpjegim, ka erdhë kjo përshmim. Dhe të kjo fuqia që fakt përshmohën sërtë. Dhe këtu fakt du të lidhi një dilemë që gjithë e kemi në raport me familjen. A ka qenë rastësishme, apo ka qenë e planifikum fakti që një djali Shabanit ishte jashtë, një djali Ademit edhe një djali Hamzës. Fakt të gjithë burat e lanë nga një trashëgimtar. O mendoj që kemi dalë jashtë, ka qenë rastësi. Rastësi sepse unë s'kam pas asë një herë, asë më të vëglin sinjal pe i babushit që me dalë jashtë Kosovë. Edhe pse i mbushat e të mletat dhe erthirja për ushtri. Do të që më kufizua dhe mu levizja në qytetë. Morati ishte do që ishte këthy nga Shqipëria 5-3 vitje, po me edhe aj ka shku u këthy në Gjermëni me qëllimin që më pranverë me shku për oficer me 3 vit prapë. Edhe ka meta në ati. Në 96-ën ka orë lullzimi i Baldadem. Dhe të onë kam informata që si kur i ka dhonë dikujna bëbushi një intervjist që po e ka thonë këtë formë, sepse une nuk e muhaja së nuk frigona me thonë që jam musliman dhe besen zëtë dhe veç ka thonë ajë se në një shëzbanat. Sepse edhe gjyshi ka qenë, hoqë ka posë me dresin e kynë dhe pëse se ka ushtru profesionin e hoqës asë njerë. Gjyshi ka përdorë, une kam një me 10 herë, pe janar 92 dherin korrekt 93-tës kur vike mua beti baba se kënë qovë se i kem e gjelat mëtës kena me shku një shpira pranë qovë se si kem qaj se ka qaj ka me pështu dhe edhe babushi ka thonë një kishtë të thonë dikujna që edhe në qovë se po dalëm jashtë asojna dhe që s'po besojna të zoti që pa thonë a i sunë shmedik dhe edhe ashtu atër i kem veq i kem, të tre vlezrët e kem ka një ma shkull jashtë, nëse s'ka ka me pun të gjelit e me kështu, atër ata si janë këtu, atër ata tre po pështujnë. Po që jasë ndodhë jashtu, bashkimi ishte ato. Me pushk pështaj. Që hajde pilon edhe bashkimin. Se i rritun, ka ditë mu më shef. Që sështë e vërtit që më shef. Po besarta, mu e trajim edhe të vjeq. Si ku që tuk ijim na? Jënë konë, gratë edhe fmit, vojzat edhe fmit e vegjel. Tëtë kërja u kanë gju, ato që shifën për dyonëve, mërët e shpiz, betën, vetëm betën, gjusë metrët i trash. Dëtë që kanë gju me preda trauna, me tanke. Dëtë kërë jënë mytër atë me pe atyne preda, dëtë gratë edhe fmit që kanë drujet, dëtë besor të ka qenë mesin e tyne. Unë i këmë thomë i lejë mëzikës, kërë ka bo filmin. Ka e shpike të ati din që besarë ta më pëshef nërmogje. Me abo tha ma të kapsh me njerëzë ta me besu. Për shka? Kura ja të regon ato,
që u bosta te me mjegun, tha. Ka me ndur, tha, komesa, se s'posha sen. Edhe ja kom prejk, tha, kryca i shkon, tha, për motër, blerine sa fatine, sa e këshin dorë, tha, kryca ja kom prejk, tha, ishtë atë i kanë bo krap-krap, tha, e kom largu dorë. Dhe, aty ka qenë me ta, kush e rujti besartë? Ata e kanë gju bumën, kanë gju predat mi miton, po besartë, apështaj. Edhe po dalin fjallë, hajde, ku, hajde, gjyshi që ka paston. Hajde edhe për lonë ato. Edhe që ka kam shef, thash. Unë ja ku më thosh shumë njerëzë pas luftë në Kosovë. Kush ja rujti më rëmendje në sojna? Kure e ka po nonën, i ka po mutrat, i ka po vlozit, i ka po bobën, i ka po gru në ogjës, gjyshën tonë, që da ta rëbë atë. Në zetë. Veç të undë. Plus u kodaj asman, plus do këshqitje. Kush ja rujti mendjen? Se të besorta, ushtërit, shkollu, me merit. Punën, o martu, ka dy fmi, si më nga në kur gjonfi. Dhët, kjo mum ka bind halo ma shumë, ma sulmit në atë tetës. Që me të vërtet, ka o zëtë dhe veqysh ka thonaj se në rrimë shesunët më bënë këtë jetë. Pse? Pse? O është dëshmitar që mu sunë më ndryshën mu që krejt dyjaja, me thonë e ka dalë se gabim i shkonë, mu sunë më ndryshën sot e ka mutë në gjallë, këtë bindje. Sepse ato ka ru vetëm ilumë i zëtë, ka dosht milion dëshmitar të gjallë, të asojnë gjarje, po me ta në senet komplet, pa i mëngu kur gjonë. Bekim, si e more lojmin të asoj që fandulli më 5 mars të 98-ës? 5 mars, nora 7:15, 16, 17, që të dikon, diçka minuta o konë, ka thirë Ramiz Ladrovci, telefon. Mirë me nxes, mirë me nxes. Tha, fulla, tha, në Kosovë, tha, në skeneraj, tha, Laush, i përmenit dhe fshatra rrëth, asaj, tha, edhe në fund të përmenit dhe prekazin. Tha, ka luftime, tha. Po sakë nuk e di, më ne kemi, tha, shatim e prahajnë a kuftë. Tash pas ka kris, lërgu, thash sa dush, thash se pidi ku ka kris. Bënë të atë furt. Migja ishë në pun, unë i lulli ishëm atë në banes, Murati u konë 200 km më larë. Edhe i këmë thirë Migja në telefon. Në fakt, jo, e thira numër punës atje, s'ka posë, s'kina posë kësi farë telefonat dorës. Atër, sujta me mora se diqka, këmë përvu me marë të shpia në telefon. Edhe këmë marë telefon, telefonat e ka të singrat, përse që se cilë ke kërkush të shkore anë i Michel. Shinkon tjetër siklet. Edhe në atë ko, kena ratë në shinkon kontakt edhe me Migjen, telefon, erdhe dhe Migja fejfune, i në mledhë, shumë qëtë. Dhe të në shi fillun me orë dhe shok tjerë, dhe të deri sa ka përfundu gjithka. Dhe të kanë orë shumë, thashe, themi, je pom Ademi, këtu je pom Homzën, këtu je pom Shabonin me gra, me fmi, me traktar që atje, je qiko, edhe të shtunën, në bromje, bashkimi, në kathir, ishtë dalë vushtre. 5, 6, 7 mars. Me 6, me 6, me 7 mars. Me 7. Me 7. Në kathir, edhe në ka lejmru, pak para se me në lejmru bashkimi, mërëm vesh që i kanë marrë dhe të lagjës, i kanë arrestu. Në fakt në tha njerë që jo një familje për funineva të komplet rëpë të tyne i kanë mytë. Edhe kom një me vesht mi i mi që nga ka thonë. Qështë të shukon unë qënë. Hej, marë zëti sholla si janë rëpë të tyne për tonë. E në fakt rëpë të tyne që këshim pas arrestu. Edhe besartën të nërëmjëta i kanë qënë fabik më cëmë. Edhe bashkimi të në nga ka thonë. Se për i thetë mi që tha, vërba bësh tha, po flitet tjo kënina, ja, njëna, jo kështu. Allah, i tha, babu, është tha, kejtë thejnë, thashe theme, thashe që atë të i kiton, tha. Se pas me, ajse tash bashkimi se dikas për besartë, pas me, e tha, asion, tha, dollë, tha, për e tuj, sësë është. Kështu që, tani këna kontaktu dhe me besartën, më sanej, kërë i kanë liru për e tuj, për i fabrikës municionit, që u dollë në qytetë Skëndaraj. Kur ju telefonaj, besarta, kur e kuptua që besarta më faqë? Êshtë gjallë. E kena kuptu të
mos gabo fshat të dielën mëngjes. I kanë liru, se i kanë mojt atë natë. 8 mars, po. Po. Për kojtë që dhe në përridhme dhe ditët, sot kur po flasim, 5, 8, 6, 7, 7, 7, për më dhe më përridhme dhe ditët që... A ditë, bekim fakt, kronologia, e 5 mars, rezistuan, apo? Po, tu kanë fillu... Edhe me 6 rezistuan. Nora 6 më nxesit. Me 5 mars, nora 6 më nxesit. Po, kanë fillu luftimet, dhe nuk e nalë për asë një tërditën, tërnatën, dhe tërditën dheri në ora 4 mazdite të shtunën, më të shtatën. Ora 4 mazdite të shtunën, si pas dëshmitarëve, është pushka e mramë që ka kërsit pej familjes tonë. A dhjetë kronologjia, nështë atë për këshëri, kush ka ra i pari prej familjes? Qushën e para është ra gruja Baldadem. Do të ditën e parë, 5 marsit. E i fundit? E i fundit është vra si pas më besartës kushtrimi. Djoli Baldadem, 13 veqar. Që edhe i ka dalë me Kalashnikov. Ka rezistu, dhe më dhe? Që edhe i ka rezistu? Të partë, papa. Të partë e kanë krisë do të fitimi Baldadem që ka qenë 17 veqar dhe vla vijan besimi 16 veqë. Dhe të dytin kanë bashkë prapa shpis me pozicion nga mali. Kanë pas që shka të regu bashkimi një mitralez 20 kg. Po që fatkesisht kështë pas shumë municion për atë mitralezin. Dhe këta e ndonë pozicione. Baldadem u nalë të shpia e parë. Para shpis të parë, se që shifet kanë qenë garazha, ahrijet e baktive, e lëve. Po. Dhe të po që ato tane i ka rëzu me bombardime. Nuk e nërzu kështu. I nërzu atëherë pe bombardime. Baldadem ka qenë të ato garazhat. Dhe babushi, gjyshi ka qenë të oda me Dajnësman edhe në kushëritunin i Faikën. Faikë është i vllai kryetarit të familjes dëshmorëve në Gjavitit. Që ka ardhë ato edhe ka ratë na. Babushi ka dalë të shpia dytë. Bashkimi me do këshi këshërit tjerë, të shpia tretë. Që ndonë pozicionë. Dhe kanë komuniku, deri në ora 12, kujta i ka thonë bashkimi të ejten, ditën e parë kam qenë ato, 12 ora kanë fillu sërt me hite ata këshërit që kanë qenë me bashkimin, të shpia të tyre kanë një nafru dhe kanë dalë me imbrojt atje dhe mo tha së ishe mu, se kënë rrutha një pozicion, tha mo së ishe mu këtu jetu se s'lonshin ta. Qa që ka pas luft tashpër. Po, që është ditën e parë, të regonë bashkimi, tha në e parë shta që po i del timi, tha tjetë e mali. Tha dhe këmë vejtë, tha, se i ka thonë, balë, babushit, dhe të amëzës. Balë i amëzët, që o ka bon ato dhe gjonë, tha, se ditët që ta shpe veti ademin. Tha dhe ma ka këtu i përgjishën, tha po thetë që një tenë ke kalla. Edhe vërtit që kështë e kallë se kanë qenë ato gusenicat, zingjirë të tenë e tankës, edhe pas lufte i kanë, dhe dhe se i kanë marë këfori i frances. Aty kanë qenë, pa. Ka shumë dëshmi që ata e kanë pagu vetën 20 fesh. 20 fesh? Pa. Dhe të ka dëshmi nga një kushëri që është në bra pa shpi, e tona që i ka nejnë kulmi në shpi zve, dheri sa ka përfundu krek, që të regon për babushin, veç në shpi në kushërin e tina, dhe të kanë hy 50 dhe hamza me mërtoj ka kal, mingja i tina ka të regu që i kanë arrestu në shpit vetë dhe kanë qunë fabrikë municionit malit tonë, që i këmë nërmurun të 62, besar të regon që kur ka dalë e kanë marë ka pas plëtë, dë vramë jashtë. Një se Bepi Joni që ka punu si motër medicinale dhe në atë ko spitalin e Mitrovicës të regon që e kanë që plagosë në ranë një komandant të atyre njësitëm në atë ko aty ditë tha dhe ishte shmenë, tha piskatë këtë veç të bërti tharike, tha dhe mjeku sërbë, kërësori tha e pëj bërte tha sërbisht, aspo se di këshin të për mu që jem shqiptarët. Se edhe për i thetë që qa ki që për pisket luftësht, kush ju ka shti me zërë marka.
Dhe të në luftët ko morë pjesë edhe atje dhe atje të tregu për Kroacije, për Bosne. Po pse dhe 13 vjetë që me na vra, dhe të këmë sulmu 3 herë me 14 vjetë. Na kena bombardu bum, të mëndu që... O kry. O kry s'kena kërë. Kërë na shku në komësëri, tha bishin për të uke, tha si kur bim për të uke, tha dhe na sulmëshin. Kështë që nuk atë ndjenjë nuk e kam që ata se kanë pagu vetën, edhe për ndryshe s'kishte zgjat 3 ditë po. 3 ditë. E 2 net. Sakt. Tot jo që kanë pas armatim ku më di çka, po që kanë pas strategji. Momentin kur ata kanë bombardu këtë en pozicionuar më shef derisa sepse qysh fillim se harrova që thash përfitimin dhe besimin që ata të parë të kanë nisë, do të bashkimi të regonë, thë të kumëni i Balinamës, kër ju ka krisma të para. Po. Thë të kër ju ka thonë, thë se tash ajtha e ka po, thë edhe këta djemë, thë po edhe pozicionin ku kanë gju, që i kanë gju ushtrin. Do të, ju ka peskat djemë, runi, fishekt, mës i argjani këtë. Do të, qysh në fillim të rezistencë? Qysh në fillim, do më thonë të përgatitur për gjithdo detaj. Që më smequas një plëmë bëqë? Këtë. Këtu bëhet fakte dhimshme, për të të flasim pak më vonë për mungesën armatimit, një gjarishë, për pak më vonë të t'i këthejmë i kësaj. Kam edhe një pytje. Cële ishte telefonata që ua konfirmoj juve që për pos bashkimit në fakt, a kishte konfirmim tjetër se kush janë të vdekurit e kush janë të gjallët? Kur kuptuat, pa? Kur e kuptuat ju në Gjermani? Sakt për me kuptu është dita e hane, për me dit me emna. Dëtë që i kanë marë policia në atë ko, një kushere një dhonë nërtonin, është Helmi Nuradinin, edhe një dy tjerë, dhe i kanë prunë në murgun e Prishtines për me bojnë identifikimin e Kufumov. Dhe në bromin e të hanës, unë kam folë në telefon, kam thirë, së da ta kanë posë telefonin atë në shpe, në jetojnë në Skëndëraj edhe. Për këta i ka marë policia për me identifiku Kufumovat edhe për me tërgu për varëm. Po se i komandon të i policisë, që koni në Ilija, i thujnë me emën, që unë së kom njoftë, asa të rësët, i ka njoftë komplet me qasin të unë, i ka ditë. Që edhe shpeshere ka që Ilmin me i thonë, me i bo presion, babës Shaban që ato që a thash ma herëtën që le dalin, le tikin, unë ja ofësigurej të rinin, veç le të lëshojnë këtuën. Edhe, a i se hapë, nuk viken telefon Ilmija, u lejmru një pi Bahria, djallitina, unë kam folë vetë me ta, dhe ta shajsoj kemë të regu që po tanjen, i madhe i vëgër, s'ka pështu kërkush, për pas bashkimit edhe besartës. Edhe mu mu ka dasht, mja përmen emnat, kanjo. Se aje në vratë tonë, ju. Po anja ishë filonin, ja kom njës pej, babës Shabanëm ka thonë ju, se ka po. Se në mërë Prishtines dhe gjyshin, edhe babën të emhamë, se nuk i kanë quaj që kishin panalë në fabrikë municionit. Se i kanë ditë, po, kësh gjyshin, kësh është sakt, e aja, intervista e babushit që kema në gjuhë serbe, që i ka bërë qëllimisht, po, Ademi Ashari, e kanë nalë, se në thash, këta që i kanë sulmu, jenë orë në konkret ardhëm, do të kështë pej që i kanë pru për Serbije, që nuk i kanë njoftë, si në konë vendur, do s'ka pas vendur, do të na, dhe ashtu s'ka pas pak. Edhe, këta dy thamë, më thonë jo, edhe kanë më njësë për Bladem, po, rënë të në shëtu i për me në gratë fëmi, deri sa, në kry, emna këtë. A i të fshonë, të kajtë, në qështu shkoflas me ju në vësët, se pësash do të letë u hargjetën në 95. Ato ishin të momentin kër unë fëllëshën telefon me Barion edhe Mijja edhe Moratë edhe Lulli, po nërma që e keshin në të mërzim, po që edhe ata e do të sepse para qdo në gjarje të ranë, do të zuti po të qekë i fuqi, do të sa mund është i me bajtë edhe të pregadit të një të që. Në aspektin e përgjithshëm, Zë Jashari, po du me marrë një vlerësim të juin, po mos ndodhë të kjo në 98-a, kjo shpjegim që e bëtë përgati një orë i gjysë.
do të ishim sot lirë edhe a do të ishte kjo Kosovë realisht që jemi sot. Po mos ishte. Po, kjo ngjarje. Që e shpjeguat komplet, po flas krejt. Prej 80-nitës, 89-s, sidomos pjesën 98 këtë pjesën e fundit që sapo shpjeguat. Unë nuk e besoj që do mundshëm do kishte mundësi më shliru nga një okupator qoren e kishim na Sërbin as njëherë pa grykën e pushkës që shë tha Baljade Majerët sepse e prevum gati 7-8 njërë pasurë po nuk solli rezultat. Zdria Shari, po të kishte armatim, a do ishte rrjedha aty në ngjarjeve të 98-s, pra të 5, 6, 7 marsit, ndryshe? A që ka ndodhë në fakt me një grup të armatimit që... Po të kishte armatim, ma shumë do të bëjt luftë me madhe, po jo ndaj ndryshem të vrasit. Sepse unë thash Majerët nuk do mund të mbjetante, prap fatit ishte ishtu. Sepse unë, këta kanë bo me vedijat, dhe të asë gjësë ka qenë rasishtme, po unë thash Majerët që besoj në thonjët e fejtë islame dhe nuk ka me mujtë me dalë kush që ka me mujtë me ndryshuat bidje. Këtë referencën babosh që i preferën e babas tuaj, e keni qujtë kështu? Po. Sa keni qenë bashkë, vazhdimisht babosh? Gjitho fëmije ka qujtë babën e vetë babosh. Po. Agjen e kemi qujtë balë. Dhe të ademit në fëmite Rifatit edhe të Hamzës, si këna thonë Baljadem. Fëmite Rifatit edhe të ademit babushti kanë thonë Baljahamzë. E Rifatit toni këna thonë miqë, si këna thonë Bali Rifat, përshkak se a i ka qenë në ngërbetët para se me lindë në tonë, dhe se a i ka orën pushime, në ka thonë hajnë të miqëa. Qysh në ka thonë a i, qashtu edhe në e këna thonë. Kurse gjyshit toni këna thonë babë. Kurse djemë të vetë i kanë thonë, edhe vojzat dhe fmi të vetë i kanë thonë bacë, kurse në tjertë një pat e mesat babë. U këtyjet dhe u takuat me Besartën. Me interesën momenti takimit me Besartën. Me Besartën e më taku në Skënderaj, në shtepine këti njipit edhe dhëndrët, ku thashën të Halla, dhe në Skënderaj, të Ilmija. E kam pos gjithë mërkullin, pasunin e botës për qëfëm. Êshtë 99, apo jo? Qërshur 99. Qërshur 99. Arben, deshe me pyjtë për punën e armatimit, ishka? Po, në fakt, se këto emocionet janë natyrisht natyrshme. Po, ka qenë një disa para, 40.000 marka, 45.000 marka. 45.000 marka, që janë nda, janë dhanë njëri jutë. Në fakt, së mdole emrit, asha zëmësyllës, për me s'jel armë, një kontingent armëve për familjen, për Adem Jasharin. E kemi pa për se një fat të folë, për arëparë dhe ka kërku në fakt përgjithsi, për këta është që ka ndodhë. A kemi nëjë përgjigje, pa e tim që ka ndodhë me ato para? Sulmi 2 që thash ka ndodhë me 22 janar, në 98, me 23 janar, një njësë, pimin heni për Tiran, Ramiz Ladrovci dhe Lulzimi. Në konë 45.000 morë ka që i kanë dhonë një numër i vëgëllin njëzve, 3-4-9. Sepse ma herët kishim kërku dhëtë mbështetje edhe pi qeverisë në gëzilin atë ku, edhe për gjithë fundit mënë shumë në diaspor, një shumë për 600.000 markav që e kërkan të Baljadem për një kontingent bukur të malë, me jardhë, në prekas. E që s'mujti moralizruaj, dhe i kishin pas mledhë tisa individ që të shumën 45.000,
dhe ja kanë prumë miqës. Pak para se me ndodhë sulmi 22 janarit. Dhe me ndodhë sulmi, nesër me ndodhë me 23-tin, Ramizi me Lulin me ato pare nisen për Tiranë dhe ja kanë dhonë azemsyljes, si që thate dhe ju, dhëtë që me mblerë të aty një pare, dhëtë 45 një marka, ka pas me shku bukur një armatim. I konsiderushëm në prekaz që premtimet kanë qenë brenda 3 dite, maksimumin jo. Po që shkoj janari, shkoj shkurti, erdhë morsja dhe shkun edhe ata, edhe armatimi nuk shkoj. Ka pas që në mundu mi alon për gjithësin një një tjetërit ata që kanë qenë atë kohë për furnizim, po që na si familjen nuk kena tentu të amanë seriozisht me im lidha, po që thoi një fjallë në gjuhë popullore, mi ka për fytin me thonë, hajde kalëzë, ku ka ngecë. Ka pos arsysh meri që kanë thonë që përshka këse ka ra shumë burën, kufen, vanujen, metjen, pështilë, po që edhe me pashku ato orën, vetëm kishin mujt njerës tjerë më armatus më shumë, sepse Hamza dhe Ademi kanë pos qësë orën, shfore kanë pos më shku. Kështu që sa du shtit ki orëm njëta, do të së një përdur të anë, do të se përdur një opi t'yne, do të së një përdur dhejtë. Kështu që kishë mujt me i funizu dhe me i armatos shumë vullnetarë që e në konë. Një në lemru, do të që me 22 janarë, kur ka ndodhë sulmi në Ramazan, do të është shtu 100% vullnetarët, do të qytetartë, jo vështë këmunës të unë, po gjitha ne venit, për me u armatuës mobilizu. Po që s'ka pas armatim fatkistisht, për me armatuës, s'ka pas armatim mjaftu shumë asë, mësa ne dhej sa u kry lufta. Që fatkistisht asë të skina, sa duhet të dhe fësë këhe. Ne kishim të planifikuar zotëria Shari që të flisnim edhe për angazhimin tuaj 19 vjet pas këtyre ngjarjeve, ku garuat për herë të parë për komunën e Skënderajt, të ndaleshim tek zhvillimet në komunën tuaj, tek punët që jeni duke i kryer, por për të mos dashur të ndajmë këtë pjesë, por normalisht na intereson çfarë ju shtyri që të kandidoni dhe të hyni politikës. Unë kam pas kërkesa dhe presion në qysh për 2007-ës. Që ti bashkoni? Më u kyq në politikën në Kosovës. Nga të gjitha subjektet? Gjithsesht, po. Gjithsesht kam pas kërkes për pozitën ku jam tani, edhe nga presidentit tani shumë që atër ka qenë kryeministë dhe kryetari partisë për PDK-së. Po që s'kam pranu më kysh as të aja, asun asas një antari familjes, sepse edhe kemi thonë, edhe kemi mëndu që kush do qoftë që është bëllë ka bo familja jonë, po rina, ju një mujna, ona është tomëve, kush do që ko nevuj, po që kush do qoftë e që u dhejsh me venin, ka më dhejsh mirë se o shqiptarë dhe me atë bindjen që i kur dje që do është mi ka pushken me shliru venin dhe se do të gjithë njoni me do zërë me punua, me ndërtu këtë venë mirë që shduat. Fatkesisht si shkon është. Dhe të ngusht 2017-ës dhe të që unë jam registru me 22 në 22 ngusht në KQZ si kandidat i pavarë. Ka qenë kërkesa qytetarëve dhe edhe presion i shukve që ka nevoj, mora mbështetje pas taj edhe nga partia me madhe që la është edhe sot në Skënderaj, do atë për të këja se dnifet që ka bastionin në Skënderaj edhe Ndrënic, që ata nuk qëtën kandidat, kondër kandidat, nuk besoj që e kam bërë
për hatër këtë punë, domethënë nuk është. Jo, pak aty një herë është puna, por ata dash tanë me hije dhe kërkesa qytetarëve, po që më të vërtet nuk jam pishmëm se kam hi, sepse më të vërtet kishte pas nevojë. Kishte pas nevojë dhe unë do të mundohem me qenë po i bekimi që kam qenë, edhe para se me hy në politikë, para se me hi për kryetar. Me qenë për të gjithë njësoj. Unë e kam thonë gjuhën popullore në Skënderë, për ndoshtë edhe kam thonë edhe për mes media, unë do mundohu me qenë aja thonë që është nonë për gjithë, ju për dika nonë, për dika njërkë. Do të musu më interesion as me cilën parti, ose simpatizant asaj për parti, e për mujën të gjithë qytetarë të komunës ime të barabartë, dhe kam më mundu për gjithë me qenë njëjtë dhe më mundu me kriju një mërqenje më të mirë. Zotë Jeshuar, besoj pajtoni që nuk ka nevojë vetëm Skënderë, po jo. Gjendin që keni pa në komunë, paka shumë është edhe një pasqyrë zhvillimeve që përndodhin në këtë Kosovën. Fatkesisht, po. A ke mendu për te kësaj me do? Vetëm pak. Realisht. Se është një detaj që më intereson. A keni pasur në mbështetjen e familjes për kandidaturën tuaj? Unë e kam folë me Migjën, edhe Migja ka pasur atë frikën që mos po mashtrojnë e po hinë po në ndonjë parti. Po si pavarur po. Ka thonë si pavarur po. A ju kanë mbështetur në fushat familje? Jo hapur me dalë me mu në fushat, po kështu po. Po hapur me dalë në fushat jo se s'ka pas nevoj, se s'kam kërku dhe s'ka pas nevoj, po kështu po. Dhe kanë qenë kra dhe si ata musën aty në dhe, sepse s'kem këqyëm në një një tjetën. Na jem në shpi, jetojmë dhe sretë, me një abarë. Dhe të aman puna. A keni ambicje për më shumë në politikë? Ambicje nuk kam për më shumë. A mund të përmishtoni situatë? Që nevoja është, sa one kam pa këto dy vite, që dhe pas dy vite tjera, me vazhdu dhe një mandat aty ku jam sëtë. Për me mujtë me bon atë qka unë e shë që o shumë nevojshme për atë venë dhe për ata njerës të ative. Pra do rikandidoni? Po, po prap, si pavarë. Dëtë, unë ja u kom thonë, apur, që kam ja vdhonë mundësin edhe herë më votu nëse ata dojnë dhe që e shuhin të rësyshme që unë e meritoj edhe kom qeveris drejtë, atë venë. Për ndryshe, nëse ata edhe sëtë qovë se mbledhin dhe jenë pak në oqen, mbledhin në nënshkrimet për shkarkimin temë që shi parashojnë ligjet, ose jabë dërheqe, sepse nuk jam karri me qefat, aset. Aja e tregonë në zjedhe të arshme, janë më pak se dy vite, realisht, një vite gjysë jam dhe të zjedhe, por në rast se ka kërkesa, realisht, dhe abe sigur i thojnë që shkot për te i Skënderaj. Mendoj edhe i mandat në vazhdu në Skënderaj. Të ofroni një alternativ tjetër, një alternativ tre, që du të boron të nga kjo, që farë keni njësër në Skënderaj se i pavarur. Realisht, kalon në revizje, qoftë për ti, qoftë ose veprime tjera. Ndoshta, i shala zve puna, edhe pas aty 4 vite tjera që në mendej, që uso kësë metë me vazhdu sekretarë komunën në Skënderaj, dhe atë që pe i bjetë tash 6 vite, me konë situata që unë me pas nevoj me arë në Prishtinë. Sepse është e dhimshme. është e dhimshme për venin tonë. Dhe atë jenë shumë familje të dëshmurve, ma së tamë dështëta 100%, që jenë dëshpru. Jenë dëshpru me zhvillimet, me dheqen, me dërtimin, zhvillimin e venit tonë. Unë edhe vete kam thonë, nuk është që së shpunun këtë venë. Po kër e dim që kina mujtë mi bo 100 km rrugë, i kina bove që 50, kjo është edhe mshme. Kjo është edhe mshme për fatë keqë. Do të unë s'kam besu. S'kam besu dheri sa jam kyqë. Vetë që mi këtë farpune. Ta manë si kur aja thonja në popull që është dy motra të martunës që nga në pas pa mëti. Në mes veti. Në atë kohë të njerë. Edhe vdes dikush të atjetë e familja e babës. Edhe shkujnë. I thrasin tash për shkak të varimit.
edhe sa si shingosh për ato që ishtë dek. Po shëqëroj motër ta qera kjo dekje u pom. Se shikon pa po motë, shikon pas mërzit. Edhe une e kam thonë, vetë me veti për thamë dhe publikisht. Shëqër që jërë kjo farpun e ra e u bo se bep. Edhe dëngjarje, edhe kërkesa qytetarëve që une më hije, këtu ku jam sëd, edhe me pa taman mirë. Dhe ku dhe me kanë edhe qyshin atë të jetu dhe sajnë atë e dashtë këtë vend. Sepse kam mëndu dhe atërë që gjithë qka kam më shku mirë dhe gjithë njoni pikon dhe të vetë kam edhe maksimumin për me ndërtu dhe me zhvillu këtë vend. Ashtë me kajtë si kurën 95-ën që kam kajtë. Është edhe sot për me kohën qatë formë, kur ti e shë. Po flasëm për 21 vjetë po bëhon. Që shurë bëhon 21 vjetë që u shliru këve. Dhe të ka lindë, o rritë, o shkollu, o afsu për punë. Një generatë të tërë, mas luftë që luftën e ka vështë me dëgjume. Dëgjume. Si kur na që kena ndëgju për luftën e dytë botërore. A ti si interesën, au kon bekimi komandant, au kon shigjit, au kon që au kon me pseudonime ndryshme. A ti interesën me pas ku me punu, me pas një mirëqenje, me pas. Nësë, edhe une e kam po që këto vjetë mas lufte nuk kena dash me bo, jo që s'kena mujtë me bo. E kjo është edhe mishme. Kjo në kena dash, të mendu më shumë për veti, apo është një politika jo. Është një politikë. S'ka dosht, jo që s'ka mujt, po s'ka dosht me bë. Kjo është edhe më shumë. Po pse? Po çu di, pse? Pse i notat politike mës vetë. I notat politike. Ose edhe më shumë. Thonë se kur qeveris mirë dhe kur po mëroj kur jeni ngare, kur jeni publik, në punë publike, të fundit që ta pranojnë që ke bën mirë janë familja, është pak kritik më të madhe në familja. Këtu në fakt po lidhem pak me Basin Rifat edhe me Mishën Rifat edhe me atë deklaratën e ti të famshme, kur thotë që në fakt deklaratët të mërshme me dëgju na, thotë që kësha pas qef, kur kaloj nga njerë nga varët, kësha pas qef ma shumë me që e në vendin e ty nësë sa... Kjo është arsyja. Kjo është arsyja pëse më thash. Do të edhimshme, të mërshme, ato që ka ti pëshe tash, do të që se kësha si shakon të e po, deri sa u kyqa në politikë. Do të që kemë qa që i noti na me zveti. Do të që na, ta ma si kur aja thonja prapsës po ki qare, po mirë me thonja të dvjetërve. Për i noti të res, me vdek të djali. Si e kish pa plo zemrën, reja, asoj zëjës shpis, e ta është qysh mi a këthy atë plasin e zemrës, vesh burrimi dhëtë mi dek asojna. Për i noti të resëm dhe djali, dhe djali për ta fikë dirë në shpisë, më në qafë. Qëtu ka ndodhë shumë rastën të nënë Kosovë, edhe në të ndodhë dhe sëtë, me i note politike të elonë këtë venë mëropa, në zhvillim ekonomik, në politika ndërgëmtare në shumë senë, fatkesisht. A presë një ndryshim nga qeverisja aktuale, pasi e që është e fundit? I shala do zoti, e ka. Ka përmisime, se këshin, e thash, e kem një generatë trej komplet. Po në shko kryti fakultete, hajde him punë në kamarjerë. Po së në nëzat ashtonve në përkafiqa me punu kamarjerë. A ka sen më ranë se ti e she, në kafe, në restoran, tu shërby, djali apo vajzë, tri bukur të pashëm, me fakultetë juridikë, me shkinca politike, me ekonomikë, me sen, se s'ka. Ska ku pënën. Ato fabrika që i në konë para luftet, që këna pohtë në skeneraj 3? Fabrika e municionit, fabrika e lodrav, fabrika e bloka dhe tjeglav. Fabrika e municionit është. Kërsh, së pënën të se dhe ashtu kamet. Në kompleks, si zonë e kompleksit, fabrika e lodrav është privatizu, është bo një pjesë market, një pjesë banesa, fabrika e bloka, pej 800 punëtorve që i ka pas para lufte, i ka veç të reportin e blokav se tjegla është bombardu dhe s'ka mujtë më afsu kër, është privatizu, i ka 200 punëtorve, atë të dykur më punëte. Ka. I kanë qelë do fabrika
mini fabrikat vogla, njerëz privat, po që i merr 20 vet, 30 vet. Sko. Do të thotë sipas regjistrimit të fundit që unë jam shumë kundërshtar dhe kam kritik ndaj atij regjistrimi që s'është bën nivelin e duhur, kanë lënë shumë njerëz pa regjistruar, do të rezultojnë 52.000 banorë Skënderaj. Që janë për 75.000 realisht në Skënderaj. Ku me punu që ta njës? Qka me unë? Edhe kjo është të është që ale mirë pe kry shkollën, fakultetin. Gjenerat e re, tu menu ku me ikë me dole ashtë. Unë isha në Londër, kur vjetë që lujti Angli-Koso, me këqyrë përfaqësuesen tonë. Sa djem tri, kom taku atje në stadion, si kur me konë Prishtinë. Të të është loja të gu zhvillu në Prishtinë. Edhe shumë, ta është që i veçat kohë, tjeni Drenicë, Skënderaj, Drenacë, kanë dalë kohë, bukur shumë. Edhe ta është të kujtunë që jenë me, kanë lindë, jenë me familja tje. Ju mërë tha vetën i marë, dikush i shkuë, 2000, 6, 7, 8, kështë njerë që i shkuë para 2 vjetët. Thësë, të të me hongërë, kësë i qarë. Dhe unë i ftoj institucionet tona që le t'ja hapin dyrt investitorve. Le t'ju thujmë edhe këta që shi këmë thonë në Skënderaj, që i ka dek në unë haracit. Po është koha me ja u hapë dyrt dhe me ja ushtru që i thujmë të pijin e kuq investitorve, qofshin vendor, qofshin t'huj. Unë e kam thonë hapur në Skënderaj. Vetëm dy shtete e kanë vit kuqe në Skënderaj. Serbia dhe Rusia. Që të shteti tjetër kam i prit mirë dhe kam i aqelë të në dyrt, që është i gaqë më arme investu në të venë. Me të vetë me nërsyje, krimin e venë të treja punën në të venë. Pozita e krytarë komune, është pozita, më ka thonë edhe ambasadori francez, një prepozita politike më të fështira në botë. Sa që të tari ki, herë tri kërkesat ndryshme. Nuk e ki idejn sa që të tari vjen me tërli, me hallet ndryshme, që ajtë nuk vje pi qefi për kërkushat. E aqë më shumë për ty në ka shumë që kur ti në zyre, e tash më shojnë mu, e tash e dinë, fërtë mirë dhe kush jam i kujna jam, dhe të janisin me kojtë, po më vjenë rranë. Po më vjenë rranë, ty me orë më të anku se e kam qitë halë, po s'po kam dherë tjetër ku më shku. Ti me qëka dhe minimu? Me qëka dhe minimu, si komunat, farbëgjeti, zdi njeri ka me arë në ufesin për parëm e to. Po, në qitë formë, unë jam mundu edhe jam duke mundu. Une, me marrë e detyres, ja këmë dhëmë vetës kështë, si e mungjën kariken, zyrë, ditën e parë. Këmë thonë, o, bekim e shori, vetë me vetë. Punën e parë të kime ratu, dëshmortë që kanë qenë palacë. 19 vjetë, mas lufte, në gjendje të mjerushme. Mëra dyherë më shku me qitë lullë. Në qatë ko, të merë. Kompleksi, memoriali o QK-së në marin, i gatshëm. Veç vëllëneti, ka mungu. Veç vëllëneti, edhe intriga tonë, që kanë qenë pranishme. Përveçaru për shikusit, se jo të gjithë Kosova atin. Në Palac kanë qenë të vendosur dëshmorët në varezat të pareguluara. Në marin ka qenë kompleksi i gatshëm. Kanë qenë varët e gatshme për t'i marë dëshmurët e krejtë Drenicës. Eksakt. Por, përpjekja për me hapë një tender ma shumë pra në palac, me po edhe një memorial, i kalon atat palacit ashtu për disa vjetë deri sa të bëhatë një memorial atje. Ashtë që kështë të rëfimi së. Nuk gudze me thonë për tender, po që nuk ka pas vullnet. E dhe më shumë e thonë. Vullnet me shtyja të proces, me
sepse edhe ka qenë proces shumë i ndihshëm që duhet t'i falenderoj të gjithë familjarët, për një 2-300 mijë euro më shumë. Të gjithë familjarët e dëshmorëve që më kanë kuptu dhe më kanë besu që në atë proces kam i kry. Dhe karshia ti kompleksi, krahën tjetër të rrugës, une ka marrë vendimin e dytë. Me themelu park biznesi. Edhe kam themelu dhe jeni atash në fazën fillestare të fillimit infrastrukturës të ati parku, për 35 hektarëve që kam me qenë dispozicion për investitorë që vinë me hapë biznesin e vetë. Vendimi tretë ka qenë që është jetik, jo vetëm për Skënderajn, po për Drenicën. Penda e Kuqicës, që unë kam gjetë sirtarët e komunës 10 vite të najta të të flejtë. Studimi i fizibilitetit pendës Kuqicës. Dhe kam aktualizu, kam arrit 2018 me fut në listën me prioritet të qeverisë për investime strategjike. Dhe po besoj që jina në rrugë të mirë të ati procesi. E shumë projekte tjera me njëtin bugjet që i kanë pasë dhe maherët. Mu ma kanë thonë qytetarët. A qashtë shumë kanë dhonë bugjet qeveria, gjithë këtu projekte që i kanë nisa. Njëve vetëm vitën e kalumë i kam nisë, sepse në para se me hija tjetër në komunitet, ka qashtë shumë Prishtinë dhe pa ta fillu dhe vetë mu bindë me thashe theme të Prishtinës që një me këtë drenisa asfalt. Të naun, të asfalt, pa puqe, të naun, për si shkon është. Dhe vetëm vitën e kalumë i kam fillu që përfundojnë këtë vetë në bini 100 km rrugë në përfshatra. Së komunës këndërojt i ka 52 fshatra, bukur një teritori gjanë. Lumej, shtretë e rregullim, pastrim të lumejve, kanalizime, poligone sportive, kam do po ashtu, për komunave para që kem pas donacion për federatës të futbolit me bo fusha me bari sintetik. Fusha ndimë, se që shumë. Po, dhe unë i kam qenë komune e para, e cilja kam do 13 hektarë. Kompleks për te me bo. Do të sepse dhe tham edhe një detaj, në ashtë të smashojnë për të modhe ata që në ndëgjojnë. A ditë që jemi regjistru në KQZ me 22 gosht, pashku në shpejmë këthyte të varezat. Edhe jemi bëtu. Që me vedije, s'ka me adho mundësin as Hasanit, as Hysenit me orë këtu me thonë, halal kuth, ku shikohem dhe shovish, më zama kesh kërën pas kelion. Kështu që kjo ka qenë edhe aja përqonit të gjdo qytetarë, gjdo debat, gjdo dëgjim që i kom posë bukur shumë ta, që 2 vjetë resht jem duke bo budgetin bashkë me qytetarin, duke i ndo projektet, si pas kërkisa aty në dhe nevujav që jenë, në për teren, në për fshatrë, në për lagjet, si pas kërkisa aty në. Dhe që kom thonë hapur, arsye apsion për i publikoj gjdo kontratë, është që ju me e pa, se ta shtonë këna bo si telefonat meqëm në përshpi, asko shpi që se koj që si telefonit meqëm. Edhe rritë sociali aktiv, jeni këshyni për projektin, lojën tonë, në fshatin tonë, qysh ka më punu, qysh është e para ponë. Edhe në qovë se ti e she, që së është ka punuhet minë, njëftëm, që kina pas rast e tila, që ndështë do është me shkue, gjatë verës që kanë punu, edhe natën firmat që kanë shtruru, o do është me shku me e ndërprej, e mishtime e riparu, sepse kanë zvullu që të tartë. Dhe të kanë dhëtë që rrasë që kanë shku onë, o në nënkrytari, me stafin për shtetës. Dhe unë ju këmë thonë, edhe inxinjera unë komunë. E po që vetën në qafë, në qafë se ju e bëni një pranim teknik të punës pa o kry që shduat. Kur dhe që i mirë dhvesh, ti ki me dha përgjësi, nuk të mbroj pa mu që Papa Homs Pivur. Hem të falenderoj shumë për këtë rëfim, të falenderoj shumë për këtë ekskluzivitet. Ishim të ndërum, ishim të bekum që e kishim Bekim Jasharin sonte në studio, pikërisht në përvjetorin e 22 të sakrificës të madhe të familjes Jashari. Faleminderit juve për ftesën, për bisedën, uroj që na si popull
kemi mendjet pastër, të shënosh, e të ecim bashkë se vetëm nuk mund. Që shkan thonë të nërdët, me një lule së qelë pranë vera, me një hunë nuk thurët gardhi. As një Bekim, as një Alben, a kush do qoftë nuk mundet vetën me bo, me prevu për, po këgja zërë është me bo vetën, qoftë se nësë bohemi bashkë, nuk kina me mujtë me esë për para, kemë shumë nevojë me kanë bashkum, me esë për para, për shumë arsyje. Në dhashë zoti, shëndet, kujtofshim, e festofshim, me ndire me krenari, dhe dalëshim faqe bardhë, për kësa jetë. Faleminderit shumë. Fidan Arben, faleminderit. Miq të dashur, ishte debat plusi i fundit për këtë javë, takohemi të hënën në ora 20:30. Deri atëherë, mirëmbëçje, miru takofshim.